sa dhënti ne i kemi në dispozicion në jetën tonë. Me sa begati që Allahu na ka begatuar, na ka gëzuar, ne kënaqemi dhe nuk e di ai kemi në kujtesë. Më thët një hoqë mbram, i cili e përcili babën e vetë sot në akherat Allah e më shiroft, shkova prom me vizitu në spital, edhe më thët kështo. Thët mëra me ndajt 4 orë me babën tim në dializ, në reportin e dializës spital të pejës. Për ato 4 orë, erdhen 10 njerëz që hinin në parate, e pastronin gjakun, e shkonin. Thot për një moment kujtova la ilaha illallah. Qëta shi bashkë me mu? Neve veshket në punojnë, qëta shi bashkë me mu? Veshkja nuk ndalët. 24 orë punon për ty dhe për mu. Pa pare. Kur gjësë pagut ti për ta. Qarkullimi i gjakut në trupin tënd, pastrimin e gjakut, ushqimet që i han, toksinat e çka po diunë. Allahu te baraka ve taala ti ka kriju dy veshke, ato e kanë sistemin e funksionit në njërën më të përsosur. Dhe tha kur ishisha ata njerëz, tri herë në javë duhet më ardhë me e bo pastrimin e gjakut në mënyrë artificiale me ato aparata se ose njona ose dy veshket nuk e punojnë. Tha thash aman ja Rabbi, e tash ti thuj bashkë më unë po them që 45 vjetë e kom këtë dhurat prej Allahut tem, ti që sa vjet, ti që sa vjet, ti që sa vjet. 24 orë nuk ndalet. Kuj për neve i shkon mendja sa funksionan edhe sa punan veshke për ne? Wallahi me ditë me javë ty bëna shkon mendja, me muj. A të shkon mendja ne? A din kur në shkon mendja neve për veshket? Me bo me na uquna i ndeshka, na i dhim që atërë në shkon. E me uvra me ta i dikush, se kur mendja së shkon për veshket? 24 orë, Allah dhurat të ka buket. Fëdhkuru ala Allah, kujtoni begatit e Allahot. Mos i haroni i dhuntit e Allahot, që Allah ju ka jap juve. E mos bëni fesat në tokë, mos u bëni shkatrimtare fesat qi.